Mirëmbrëma, ju përshëndes të gjithë dhe nderuar zonja dhe zotrinj, ju uroj mirëseardhje në Byro Politike këtu në ABC News. Politika do të jetë në fokus të mbrëmjes së sotme. Ajo çfarë po ndodh në këto ditë të nxehta qershori, ku duket se ka një lloj ulje të toneve apo ftohje të temperaturave të politikës në vend. Ka bërë përshtypje padyshim mungesa për rreth një jave në media e kreut të opozitës zotit Lulzim Basha pas një intensiteti shumë të madh në muajt e kaluar. Por çfarë po ndodh aktualisht në momentin kur vijon të mbetet sikurse përgjatë gjithë këtij viti kryefjalë e artikulimeve të çdo dite reforma në drejtësi dhe kur ditët po kalojnë duke afruar 28 qershorit kur pritet të marrim edhe një përgjigje se çfarë do të ndodhë me çeljen ose jo të negociatave të Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian. Një lum akuzash nga opozita që na kanë shoqëruar ditë pas dite, që duket e reduktuar në këto ditë të nxehta vetëm tek fjala e thënë në komisionet parlamentare, më pas braktisja e këtyre komisioneve, sikurse edhe bllokimi i seancave plenare. Pikërisht për diskutuar rreth kësaj situate, kam një panel prej 4 ftuarish, duke nisur me zonjën Grida Duma, deputet e Partisë Demokratike. Përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se erdhët. Ervin Bushati, deputet i Partisë Socialiste. Mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit për ftesën. Dhe dy miqtë e studios, Alfred Lela, përshëndetje, drejtori politik opikal, përshëndetje Lela, mirë se erdhe, dhe Alfred Peza, gazetar i njohur, përshëndetje Peza, mirë se erdhe. Zonja Duma, çfarë po ndodh me opozitën aktualisht? Pasi pati një lum akuzash, denoncime të skandaleve, herë njërin dhe herë tjetrin, duket në një farë mënyrë sikur nuk u arrit të bëjë një listim apo një renditje e saktë tyre për t'ia vënë mazhorancës përballë. Përse po heshet aktualisht? Po, çështja kryesore e cila është dhe kryefjala, që nuk ka nevojë për listim, sepse është kryefjala protagoniste e këtij momenti, është çështja Xhafaj. Dhe pas një diskutim, heqja nga detyra e ministrit brendshëm apo dorëheqja, po cila do qoftë forma, reagimi i qeverisë për skandalin Xhafa duhet kishte ndodhur tashmë. Pa diskutim, jemi para një momenti që është 28 qershori hapja e negociatave dhe Partia Demokratike pas një siparit të gjatë që ka bërë për hapjen e tyre, mban me shumë përgjegjësi rolin e vet edhe si opozit konstruktive në këtë moment, duke i dhënë majorancës detyrimin, përgjegjësinë, llogaridhënien që sa i përket këtij skandali që lidh krimin me pushtetin të reagojë menjëherë, sidomos në rast do që këto negociata, ose ishte vërtet serioze që negociatat me Bashkimin Evropian për Shqipërinë të hapeshin. Duket sikur kemi ardhur, unë mendoj që fakti që majoranca nuk ka pasur këllqe dhe forcë të reagojë e tregon qartazi që majoranca është pozita shumë të dobta. Është në pozita shumë të dobta kryeministri shqiptar i cili e kupton fare hapurve, fare qartë që për moral politik, për integritet, për rëndësitë momentit historisë Shqipërisë para hapjes negociatave ka të detyrueshme shkarkimin e ministrit brendshëm dhe fillimin e hetimeve për çështjen e denoncuar. Kur thoni opozita po përpiqet të bëjë rolin e saj konstruktiv, ka një vendim për ta bërë në këto ditë të mbetura? Fakti që nuk e bën kryeministri, ta mbaroj këtë, është e lexueshme qartë që është në pozita dobta. Cili do kryeministër e kupton qartë detyrimin e tij dhe kush është më i mirë për të. Fakti që ky kryeministër e di që është e mira shkarkimi i Xhafajt dhe nuk e bën dot, do të thotë që është një kryeministër i kushtëzuar. Pse nuk e bën dot? Pse nuk e bën dot? Pse nuk e bën dot? Duket qartësi që do të hap, në fakt do të shfaqet në sipërfaqe tashmë, ka një ministër tjetër i cili është nën hetim, është para gjykatës, ishte në arrest, vazhdon me këto situata. Në korridoret e Brukselit është thënë pak a shumë që çështja e Tahiri është një çështje shumë e nxehtë dhe tregon aplikimin e reformës në drejtësi. I plas skandali Xhafa, ministri tjetër i brendshëm, që vllai i cilit me pas denoncimit, ditën pas denoncimit vetë dorëzohet, sepse ky është momenti, duke vetë deklaruar dhe vetë provuar vërtetësinë e këtij denoncimi, dhe në këto momente kryeministri është përballë një fakti politik të rëndë që dy ministrat brendshëm i ka plotësisht të bjerrur moralisht, të lidhur me krimin, dhe fakti që nuk e bën dot do të thotë që ndoshta, ajo dëshmit që vinin nga terreni vërtet apo nga njerëzit e thjesht që kemi të bëjmë me dy grupime të mëdha mafioze brenda qeverisjes, që njerë lakohej grupimi Tahiri dhe tani është grupimi Xhafa, mundet që ai është duke mbajtur një ekuilibër të brendshëm që lidhet me dy grupime mafioze. Një shpjegim është ky, dhe sigurisht është më i afërt i logjikisht.
Arsyet e vërteta të thella i di vetë kryeministri. Fakti i qartë është fakti që ai është i kushtëzuar mos ta bëj. Cili do ta bënte në këto momente dhe jam e bindur që cili do i thotë arsyeja që duhet ta bënte në këto momente. Kohë më parë, Partia Demokratike dhe Opozita morën një vendim për qëndruar pak a shumë në heshtje për t'i lënë frymarrje politikës derisa të mbrihej në datën për dhënien e verdiktit për negociatat. Nuk u mbajt kjo për shkak edhe të çështjes Xhafajt dhe çështjeve të tjera. Tani duket se jeni rikthyer të njëjtit vendim, pra ka një vendim të dytë të opozitës për të heshtur deri në një farë mase, për të ruajtur qetësinë politike në vend? Edhe njërë, unë personalisht nuk shikoj asnjë heshtje. Nuk shikoj heshtje në seancën plenare, nuk shikoj heshtje në asnjërin prej komisioneve, nuk shikoj heshtje në asnjë reagim qoftë ky edhe reagimet protestuese. Unë nuk e di, jemi sot në datën 6, në 26 pati një protestë e cila në një farë mënyre u detyrua lideri i opozitës ta mbante atë në normalitetin e një proteste si para hapjes së negociatave. Por sa që do të vijojmë me protesta të tjera, të vijojmë. Tani, është një plan që ju do ta shikoni në ditët në vijim se si do të merren vendimet për çështjen e të protestuarit. Sigurisht nuk jam unë autorizuar, janë vendime që merren brenda forumeve të partisë, po absolutisht kjo histori nuk duhet ndaloj, dhe nuk do të ndaloj. Që nga ana tjetër, po ndjekim në mënyrë të thellë dhe me partnerët ndërkombëtar si po veprohet, si po njihet ose jo, vërtetësia e faktit të çështjes së implikimit të ministrit brendshëm me trafikun, apo me familjarët ti me trafikun e drogës, pa diskutim që kaq racionalitet ne duhet ta kemi për të parë se si do të vendoset në provë kjo qeverisje. Të dhënat janë që prova në cilën po vendoset kjo qeverisje do të dështoj për të njohur të vërtetën dhe sepse vetë deklarimi i kryeministrit ishte një faull i madh politik. Të thoshte brenda 24 apo 48 orëve, për të qenë më korrekt, që kam një audio ekspertizë e cila vërteton manipulimin dhe pavërtetësinë, ishte gjendja e tij e panikut. Ai pranoi me panikun e tij, asnjë kryeministër nuk do ta bëjë këtë. Një kryeministër është shefi i ekzekutivit dhe nuk është as kryeprokurori i vendit dhe as kryehetuesi dhe sigurisht nga pikpamja teknike nuk realizohet dot brenda 24 orëve, ta thot prokuroria shqiptare dhe çdo prokurori tjetër apo çdo organ hetimi, fakti që ai vetë deklaron dhe del me panik në një kohë që vetë i akuzuari 48 orë hesht plotësisht, tregojnë janë të gjitha shenja, indikatorë që tregojnë qartazi në çfarë paniku përkundrejt të kësaj të vërtete ishte vendosur ai kryeministri. Mirë, se do të flasim më vonë për të parë se si këtë lloj paniku që konsideroni ju e ka shfrytzuar opozita. Zoti Bushati, në përgjithësi përgjatë gjithë muajve të kaluar akuzave të opozitës, mazhoranca i është përgjigjur me kundër akuza kryesisht për çështje të caktuara. Në momentin që jemi, ku duket se fokusi mbetet gjithmonë tek bllokimi ose tentativa për të bllokuar parlamentin, si përcillet kjo nga ana e mazhorancës? Dhe a keni këllqe apo jo, meqense tha zonja Duma që të reagoni siç duhet, gjithmonë sipas opozitës? Po, faleminderit. Integrimi është një çështje shumë e rëndësishme për Shqipërinë dhe gjithë shqiptarët. Dhe ne kemi marrë shumë seriozisht. E kemi marrë seriozisht ditën e parë, që në mandatën e parë, që në 16 shtator të vitit 2013, ku reforma ndërresi dhe reformat më të rëndësishme që ndërmorën, si qeverisje dhe si mazhorancë, janë bërë pikërisht në funksion të një të mire të përgjithshme për shqiptarët që ka të bëjë me një jetë më të mirë, ka të bëjë me një Shqipëri më të integruar europiane, dhe gjithçka është bërë deri më sot bëhet në këtë synim. Tash telenovela e opozitës mua personalisht më duket sa pasive aq dhe sterile. Në qoftë se opozita tash është ngatruar me veten e vet, sepse nuk po di si të reagoj ndaj një opozitë bërje që duhet ishte në fakt në mendimin tim, po nuk kam ndërmend të jap leksione opozitës, një alternativë apo një pasqyrë se si mund të bëjë më mirë Shqipëria, dhe jo një mekanizëm bllokues ndaj gjithçkaje që nuk ju pëlqen. Opozita nuk ka qenë dakord me zgjedhjen e kryeministrit Rama, sepse në definicion nuk mund të jetë pro një qeverisje të mazhorancës, nuk ka dashur as kryeministrit, nuk ka dashur as buxhetin e Partisë Socialiste, nuk ka dashur shumë ministra, gjithmonë është përpjekur të dramatizoj dhe në një sindrom Kasandre të quaj këmban alarmi apo fundin e gjithçkaje, çdo moment dhe çdo javë ka pasur një fund ra mazhoranca, është që më kujton shumë
ato udhëtimet e gjata në avion, ku qohet dikush dhe çdo moment vërtet po bie avioni, dhe sa do i bezdisshëm tjetë, udhëtimi vazhdon pavarësisht paranojës që krijon tek njerëzit. Procesi i integrimit është shumë i rëndësishëm. Raporti që ka dalë për vendet e Ballkanit Perëndimor është shumë optimist dhe pozitiv. Sepse tregon një strategji të qartë dhe një destinacion definitiv se ku duhet të jenë këto vende, që i përkasin në mënyrë thelbësore, rrënjësore dhe të patjetërsueshme kontinentin evropian, dhe kjo është për të lavdëruar sepse për herë të parë thuhet në mënyrë kaq të drejtë dhe të qartë. Dhe dyta, në mënyrë të pakushtëzuar, tre vendet e para i propozohen për të filluar të hapen negociatat sa më shpejt. Ky është një lajm shumë i mirë. Shumica e qeverive do të marrin parasysh këtë rekomandim, sepse në atë do të bazohen, sepse rekomandimi ka ardhur duke parë performancën e këtyre qeverive dhe Shqipëria ka bërë gjithçka që është kërkuar. Reformën drejtësi kryesorja. Ka pak qeveri në këto 28 vende, të cilat mund të jenë më analitike dhe më të thelluar në analizën që të bëjnë, që janë 3-4 qeveri gjithsej. Shumica janë pro. Unë kam pasur fatin e mirë takoj pothuajse gjithë përfaqësuesit e parlamenteve gjatë këtyre kohëve. Kam takuar dhe shumë deputet të Bundestagut dhe të gjithë parimisht janë dakord që këto vende përkasin në Europë. Europa është më mirë dhe është në funksionin e zhvillimit të Europës dhe të integrimit të Europës që kjo pjesë e Ballkanit të integrohet sa më shpejt. Ata janë shumë të qartë. Problemi është si të bindin zgjedhësit e tyre në disa zona që mund të jenë më skeptike kur vjen puna se si shikojnë imigrantët apo valë të reja imigrantesh apo imigracionin apo njerëz që kanë të bëjnë me tregun e punës vendet e tyre. Nuk besoj që do jetë problematike për shumicën e vendeve, sidomos vendet e lindjes, cilat janë totalisht pro, sepse edhe ato kanë qenë në të njëjtin situatë që jemi ne. Shumë vende të tjera që është shtynë përpara, besoj dhe Gjermania me procesin e Berlinit, kancelarja Merkel ka qenë partizane vetë për ta shtyrë procesin sa më përpara. E Majta që është në koalicion, në grand koalicion me CDU-n, SPD-a është totalisht pro hapjes negociatave dhe mendojmë që do kemi një lajm të mirë. Opozita pasive në procesin e integrimit nuk dëmton mazhorancën, opozita pasive në proceset e integrimit nuk dëmton Partinë Socialiste dhe çështjen e integrimit, opozita pasive në proceset e integrimit nuk dëmton ndoshta dhe ai shumë Partinë Demokratike, e cila është rrudhur në atë bazë që vazhdon të ketë dhe janë po ata votues. Opozita pasive e Partisë Demokratike në fakt dëmton proceset politike apo të politikbërjes në përgjithësi, sepse vendos një precedent që në fakt unë mendoja dhe shpresoja që ne do kishim kaluar sot në vitin 2018, ku opozita nuk është thjesht pasive, por është aktive dhe jep një alternativë se si mund të fitojë zgjedhjet. Nuk ka, kjo s'është punë këllqesh, as punë burrërie, se kush është burrtu nuk e cakton vota, nuk është kjo kush e ka zërin më trash, më të hollësh, më i gjatë apo më i shkurtër apo duket më maskulin, edhe se sa këllqe. Por e cakton vota dhe opozita di shumë mirë që nuk ka asnjë mekanizëm tjetër përveç se me votë demokratike, si gjithmonë, të zëvendësojë qeverisjen, duke paraqitur një vizion më të mirë se si mund ta bëjë Shqipërinë. Nëse nuk e ka atë vizion dhe nuk e votojnë qytetarët, gjitha kjo pjesa pastaj e dramacitetit të përsëritur çdo mujor, ku një herë ka qenë ishte rruga kombit dhe u tha mori fund, tash nuk thuhet fare. Një herë tjetër ishte buxheti, tha po falimenton Shqipëria, nuk u tha më. Një herë tjetër del një çështje tjetër, dikur mbaj mend kanë qenë edhe lodra tek parku i liçenit, u tha që nëse bëhen lodra tek parku i liçenit ka marr fund, bojkotuan parlamentin, dolën aty dhe me presidentin atëherë në atë kohë, që ishte domethënë gjithë kjo opozit bllokuese, jo pasive, jo aktive, pra pa një alternativë qeverisë që ta çojë tek qytetarët dhe thotë, po për një muaj opozita bashkë me mazhorancën do të hypin në të njëjtin avion dhe do shkojnë në çdo kancelari të Europës dhe do lobojnë që Shqipëria të jetë në Europë. Mas datës 28, ne do paraqesim alternativën tonë si bëhet më mirë Shqipëria dhe qytetarët e kanë këtë pjekuri sot politike të vendosin që po, oferta e Gridës është më e mirë se sa oferta e Partisë Socialiste edhe ta votojnë. Por nuk mund të bëhet kjo duke vënë kushte, duke thënë hiq këtë ministër, ishte ministër. Kryeministri ka një ekip që mendon që është më i miri
për të drejtuar, ka gjithë mbështetje, ka gjithë numrat, dhe në mënyrë demokratike, sot mazhorancat formohen me numra në parlament. Kjo është funksioni si... Janë kushtet arsyeshme apo jo? Janë kushtet arsyeshme, po dakord, ashtu diskutojmë sa duam ne, por sot nuk kemi në fushat elektorale, argumentat e tyre mund t'jenë në bindës në një fushat elektorale, e kishim fushat elektorale para jo më pak se një viti, kishim po të njëjtat argumenta, rezultati ishte ditur. Tash është njësoj si të luhet e njëjta ndeshje dhe të thuhet që, shiko, arbitri është po i njëjti, që është qytetarët në këtë rast, por arbitri në këtë rast nuk e pa që një gol apo 2 gola apo 10 gola në 10-0 janë bërë të 10 me gola, me dorë. Tash është po i njëjti arbitri që është janë qytetarët. Për të filluar nga fundi, nga numrat. Numrat nuk janë gjithmonë argumenti. Numrat mund të kesh edhe më të mëdhej edhe më të shumt, por nuk janë shpjegim apo përligje justifikim e shkeljes rregullave, procedurave, demokracisë, qeverisjes mirë e me radhë. Përgjigjur pyetjes së rënjes aksionet opozitar dhe ngritjes së temperaturave për ta nisur nga fillimi fare. Shiko, ka rënë suspansa, ka rënë misteri në mënyrën me të cilën e shohun, por nuk ka rënë aksione opozitar. Unë mendoj që opozita vazhdon të jetë aktive, se ka një protest të përnatshme para ministrisë së brendshme, nga të rinjtë e frymërimit rinor, apo jo, edhe sonte, edhe prej disa netësh. Zoti Rama është ndjekur nga pas, si me thënë, me gurë në Tras, në Belsh, në Elbasan, e ku do ka shkuar. Protesta ka qenë permanente, ka qenë e gjithkundshme, kështu që nuk është, sigurisht, ka rënë suspansa. Lela, nuk janë protesta që qojnë në detyrimin e dorëheqjes së zotit Xhafajt. Tani ne ram dakord para një jave këtu, pakën unë rash dakord me veten, se nuk është rrëzuar në një qeveri në Shqipëri me anë protestash që prej 91-shit, kur rrëzua qeveria e stabilitetit me protestat e minatorëve. Për këtë ram dakord, dhe kush e një pak politikën e kupton dhe e di këtë. Pra unë nuk besoj se protestat janë, po dalim ne çdo natë, çdo ditë do ta rrëzojmë. Por ato janë një prej formave të aksionit të slogani ky është të dalim dhe ta rrëzojmë? Opozitare. Tani politika, një prej instrumenteve të veta ka sloganet, ka propagandën, po ato nuk përkthehen domosdoshmërisht në qëllim final, nuk përkthehen domosdoshmërisht në zgjidhje. Edhe njëherë, ka rënë suspansa dhe ku është suspansa? Ne u mësuam keq në një farë mënyrë, u mësuam keq sepse nga tetori e këtej kemi dëgjuar dhe kemi parë gjëra të zhurmshme, gjëra me zulm të madhe, gjëra që krijonin përshtypje, krijonin efekte dhe përbënin lajm. Tani kur ne çmësohemi dhe si më thën opozita në një farë mënyrë ja heq prizën audio përgjimeve, ju a heq prizën përgjimeve, foto, etj. Ne bijem në një lloj vakumi dhe themi që, wow, me kaq ishte, kaq mbaroi dhe fillojmë edhe i kërkojmë llogari opozitës në një farë mënyrë që pse s'po na mban me Netflix edhe një 2 javë. Vakumi fillon kur sheshi s'ka rezultate, apo jo? Me këtë. Sa i takon lidhjes së kësaj që po ndodh me integrimin, ose edhe me gjëra të tjera, me një prej gjërave, mua ajo që më shqetëson në fakt është nuk është që apo rrëzohet Xhafaj, apo ikën Xhafaj, kush po vjen vend Xhafaj, sa zgjat kjo, a do ndodh nesër apo pas nesër, më shqetëson fakti që vendi nuk po qeveriset. Qeveria Rama është menaxhere krizash, nuk është më qeveritare. Ky është vakumi i madh që ne duhet ta mbushim qoftë edhe me mendim në ato që themi. Kur fola për atë listimin e çështjeve në fillim të emisionit, prej tetorit e këtej. Pikërisht jo, se dua të pyes për këtë. Ka qenë opozita më e fokusuar tek ato që konsiderohen çështje apo skandalet mëdha, duke haruar pjesën jetike, ekonominë, pagat, varfërinë, taksat. Opozita ka protestuar, ka bërë madje protestën më të madhe, ka patur ekonomike opozita. Ka bërë një protestë e fundit, nuk më kujtohet muaj, po ka qenë me e para fundit, me jo kjo datës 26. Ka qenë me kërkesa ekonomike dhe ka qenë ndoshta një ndër më të mëdha, kështu që nuk ka patur shkputje. Jo, s'ka qenë as janarit, ka qenë para 2 proteste. Ja ta them unë, për ndihmën, ndërprerje ndihmës ekonomikeve të disa qindra apo mijëra familjeve, opozita ka qenë e zëshme në parlament. Në dalje, në konferenca shtypi, në dalje nga... Vjueshmëria e zërit për këtë çështje. Ka munguar, apo jo?
Prandaj tham që janë trajtuar si çështje në një moment caktuar, Dramatike për janë lënë në responsabilitet. harres, janë marrë me një çështje tjetër, Jo, Julin, më lër ta mbaroj. jemi në situatë si re në gjithkohë. Është opozitarizmi dhe qeveritarizmi janë si trupi i njeriut. Janë dhimbjet, vuajtjet kronike janë dhe ato akute. Kur të del një gjë akute që të bën të harrosh kronikën, ti sigurisht do të merresh me... Tani, opozita nuk i thoshte dot prokurorisë Katanjas, ore mos na nxirra të dosjen sa të mbarojmë ne punë me këtë krizën ekonomike dhe ta fusim në tokë me këtë dhe pastaj ta rrëzojmë me këtë dhe pastaj ndoshta ta rrëzojmë herën e dytë me atë. Pra nuk funksionon kështu. Domethënë nuk ka një kategorizim ose një skakjer perfekte të çështjeve opozitare. Ndodh diçka, hidhesh përpara, pastaj ndodh një gjë tjetër dhe duhet të rrihesh prej saj, që nuk e shoh logjikën, nuk e shoh edhe një herë. Edhe një herë, më duket edhe një herë, mua më duket kjo që pse s'po qeveris mirë opozita, më duket një çik, opozita ka për detyrë ta detyrojë qeverinë qeverisi mirë. Po edhe një herë pra, sepse opozita është alternativa dhe shpresa normalisht apo jo? Okej. Ndër dy faullat, faullin e Salahut dhe faullin e Sergio Ramosit, për ta kthyer me gjuhën e futbollit, ne tani duhet shohim faullin e Sergio Ramosit, jo të Salahut. Dakor, se fillon me botrori dhe fillojnë de facto pushimet edhe të politikës pastaj. Me shpatull të nxjerrë dhe 3 javë pushime është Salahu dhe Sergio Ramosi është, jam duke thënë që qeverisë duhet i kërkojmë llogarinë më të madhe, edhe ti themi që, ore, po qeverisë apo po menaxhon këtë krizën, sepse nuk po qeverisë dot. Për mua kjo është pikpyetja, teza, tema e madhe. Por në mendimin tim, problemi që ka opozita është që në thelbin e vet, identiteti i saj i formsuar tashmë prej 5 vjetësh në opozitarizmin e mas 2013-s është që ka një defekt që e bën atë që të mos ngjisi në mënyrë vijuse, permanente dhe të krijojë cikle të mbyllura kauzash të cilat gjithmonë triumfojnë. Nuk është se nuk ka pasur kauza dekriminalizimi apo 2-3 kauza tjera, i ka pas që i ka çuar deri në fund dhe sigurisht që kanë qenë pjesa pozitive e opozitës, por ky fragmentarizim dhe kjo mungesë vijueshmërie ka të bëjë me faktin se kemi një opozitë nga lart. Kemi një opozitë të elitës, kemi një opozitë të shqupit, të selisë partisë, të grupit parlamentar dhe jo një opozitë e cila alternon opozitën nga lart, pra të udhëheqjes, të leadershipit, me opozitën nga poshtë, që është opozita e strukturave, e qytetarëve, e popullit, në gjithë territorin, në gjithë hapësirën gjeografike të vendit, dhe si e tillë, duke alternuar këto dy lloje opozitash, atëherë krijon një mors ku rrit presionin në mënyrë maksimale ndaj qeverisë, siç bëhet në gjithë vendet demokratike dhe në ato opozita, të cilat krijojnë pastaj frym, shpresë, alternativë, siç thatë ju, dhe kjo pastaj çon dal nga dal, hap pas hapi, vit pas viti, mandat pas mandati, drejt zgjedhjeve të ardhshme, ku më pas është qytetari ai që vendos me votë. Po në krahun tjetër, qeveria pra mazhoranca Peza? Për sa i përket qeverisë, ka një fillimisht, domethënë, pjesa e mohimit kishte të bënte me sensin institucional të përgjigjes ndaj akuzave të opozitës dhe me sa di brenda kësaj jave pritet një përgjigje zyrtare nga laboratori kriminalistik i Romës në lidhje me autenticitetin e audiopërgjimit, dhe sigurisht që aty pritet pastaj që të kuptohet, sepse të dy palët nuk mund të kenë drejt për një çështje ku njëra thotë është e vërtetë dhe tjetra thotë nuk është e vërtetë. Përgjigja zyrtare besoj e një institucioni, siç është ajo ku është drejtuar organi akuzës për ta sjellë të përgjigje, do të jetë ajo që do ta ndajë në rastin e kësaj kauze se kush kishte drejt. Kishte mazhoranca dhe kishte opozita. Për sa i përket disa çështje, të cilat mazhoranca nuk ka reaguar. Për sa i përket Opozita ka ngritur disa kauza, disa çështje për të cilat mazhoranca nuk ka reaguar. Ose të paktën nuk ka shtirë atë dorën e bashkëpunimit, do duhet ta bënte në fakt? Shikon, është një gjë që nëse do ishte gabim nëse mazhoranca do i përgjigje çdo lloj akuze nga ana e opozitës, por do ishte gabim edhe më i madh nëse mazhoranca nuk do ndjonte mesazhet që vijnë nga opozita edhe atëherë kur nuk i kthen përgjigje. Kështu që kjo nuk ka të bëjë me injorimin, kjo ka të bëjë me agjendën që ka secila nga palët politike, ku njëra
ka marrë mandatin për të qeverisur, për të bërë reforma, për të takuar qytetarët, për të krijuar një frymë investimesh, rritjesh ekonomike të vendit, hapje vende të reja pune, fillon sezoni turistik e kështu me radhë. Kështu që secila ka atë pjesën e agjendës vet. Ajo që duhet ishte në fokus të këtij muaji nga dy palët, duhet ishte pikërisht çështja e një përfaqësimi më të mirë, besoj, në end blok të klasës politike, me një zë sigurisht që duke ruajtur opozita totalisht atë specifikën dhe veçorinë e vet, për pjesën e lobimit për për duhet ishte çeljen e një ofertë më negociatave. të drejtë për drejtë nga zoti Rama për këtë gjë, për opozitën, një ofertë bashkëpunime. Me sa ditë jetën e kaluar u ofrua diçka në parlament? Ku ofrua Facebook? Pak publicitet që dhe direkt. Shumë shkurt. Ne kemi qenë për bashkëpunim dhe kemi shtrirë dorën opozitën në çdo moment, ndonë se nuk na duhen teknikisht votat e opozitës. Megjithatë kemi qenë për bashkëpunim dhe në çdo moment jemi treguar super të duruar dhe në seancat parlamentare ku opozita në mënyrë të padrejtë bllokon foltoren dhe nuk na lejon të flasim, ndërkohë që dhe në komisione kur vinë, sot për shembull nuk erdhën fare. Sot, domethënë, shumë spontane dhe e pa një logjik apo një filozofi që të kuptosh se çfarë duan në të vërtetë. Sot për shembull s'erdhën fare në Komision të Ekonomisë. Erdhën para 3 ditësh, e bllokuan, s'nalan me folu çun, gjithë ikën përherë, pastaj vazhdoi komisioni, ndërkohë në seanca ndodh po njëjta gjë. Regjistrohen 52 veta për të folur, 20 e ca nga ana jon, shkon aty, thotë do flas për procedurë, pastaj fillon dhe nuk ndalon dhe bllokojnë, kanë gjetur teknikën në Facebook dhe nuk është e drejtë, ndërkohë që me procedurë po ndiqesh gjithçka duhet flisnim ne. Ne jemi treguar shumë mirëkuptueshëm dhe tolerant, të paktën kur vjen puna, se ja ne jemi këtu dhe dëgjojmë shumë mirë tjetrin. Shoqyr që vim debate dhe dëgjojmë. Po dëgjojmë edhe në parlament se për atë paguhemi. Miq nuk u kanë hequr internetin në parlament. Pas një hapësirë publicitare direkt. Ndalemi për pak publicitet. Mirë, jemi rikthyer tashmë në studio pas kësaj hapësire publicitare. Po, zonja Duma, nuk dua t'ju bëj pyetje, në fakt se pashë kishit reagime kur fliste zoti Bushati. Çështja është me shumë dimensione sepse integrimi përfshin gjithçka, në fakt. Integrimi i Shqipërisë në Bashkimin Evropian përfshin gjithçka. Megjithatë, gjëja që është kolona vertebrale e procesit të integrimit është aftësia e shoqërisë shqiptare, po e quaj kështu, nuk po them Shqipërisë, e shoqërisë shqiptare në tërësi, me politikë, me ekonomi, me ligj, që të hyjë në hapësirën europiane. Tani, ligjësia vendoset nga forca qeverisë. Kjo ligjësi, rregullat e lojës, vendoset nga forcat qeverisë, pa diskutim. Çështja e integrimit evropian, pavarësisht është përdorur plotësisht për fushata elektorale, në mënyrë shumë spekulative në shumë momente, në fakt mbetet dhe do të mbetet gjithmonë përgjegjësia e qeverisë, në të gjitha momentet. Domethënë, hapen ose jo negociata do jetë përgjegjësia e kësaj qeverie. U nënshkruaj ose jo marrëveshja stabilizim dhe asocimit, në kohën e dur ishte përgjegjësia e asaj qeverie. E kështu me radhë. Marrja e statusit kandidat ose jo ishte përgjegjësi e secilës qeveri. Sjellja e Brukselit ndaj Shqipërisë në rastin konkret është një sjellje si ndaj gjithë vendeve të Europës juglindore apo vendet e Ballkanit Perëndimor, si quhen ndryshe. Tani kush është kjo logjik? Ne, ju si media, bëni punën tuaj dhe në një moment caktuar, kur një ambasador i Bashkimit Evropian apo i vendeve të Bashkimit Evropian jep mesazhe pozitive, pompohet fort dhe thuhet që e mbështeti qeverinë. Në fakt është një normalitet i plot që nga pikpamja politike, duke qenë se bashkëpunëtori, counterparty për Brukselin është qeveria që është në atë moment, ai do t'i jap shtys dhe motivim asaj qeverie se atë ka bashkëpunëtor. Pra në qoftë se një qeveri arrin në vitin e parë, në vitin e dytë 2 apo 3 gram progres, do thotë që po ka arritur shumë progres etj etj. Për këtë arsye kur merren progres raportet dhe lexohen faqet e para, janë në filozofinë e Brukselit janë motivuese. Po kur vjen dhe puna dhe ti lexosh në faqet e dyta, treta e 20-ta, ti shikon që aty fillojnë problematikat. Tani, ju thoni prioritizimi, thatë ju, dhe unë e gjej shumë e vënd këtë. A ka dilema nëse duhet bësh paralelisht 3 beteja? Duhet bësh paralelisht apo jo 3 beteja? Shumë bukur. Beteja e dekriminalizimit, beteja e krimit lidhur me pushtetin, beteja e ndihmës ekonomike. Tani, pa diskutim, ka një plejad politikanësh apo intelektualesh që thonë ne duhet të shfaqim alternativën. Unë jam këtu në këtë studio me ju dhe duhet marrë shënim që majoranca e përfaqësuar
nga zotria e nderuar, thot diçka për gjërat që merr përsipër të bëj. Domethënë, ekzekutivi, puna, çfarë është bërë? Unë mora shënim. Fjalët që u thanë nga përfaqësuesi i maxhorancës janë e rëndësishme, bashkëpunim, e kemi marrë seriozisht. Çështja e migracionit për gjithë vendet skeptike për Europën, Brexiti, ju tha gjithçka, po asgjë për Shqipërinë, asgjë për qeverisjen. Tani, ne jemi sot në një situatë, ju thoni alternativë qeverisë që ne do ta paraqesim si alternativë. Unë ju jap dy shembuj konkret. Ligji për shtrimin social dhe çështja e ndihmës ekonomike. Personalisht jam drejtuar për ndihmën ekonomike 4 herë me shkresë, sepse statusi deputetit i drejtohet Ministrisë përkatëse dhe kërkon një përgjigje. E kush është përgjigja? Unë kërkoj, zotri nderuar, kush janë kriteret e ndihmës ekonomike? Do ta mbaroj shpejt shembullin. Sepse mbi kriteret unë mund të gjykoj dhe t'i them, zotris maxhorancës, them, këtë kriterë e keni vendosur me spekullim, me këtë kriterë e keni vendosur keq dhe unë nëse kam fuqi profesioniste, t'jap një alternativë dhe ti më dëgjon. Dhe mbi këtë kriterë unë mund të diskutoj. Dhe çfarë marr unë mbrapsh 4 herë? Unë marr mbrapsh një shkresë qesharake po dhe tallse, që në fakt ky zotria duhet shkoj në procese gjyqësore për mungesë llogaridhënies e ka detyrë, jo më ndaj një deputeti, po e ka detyrë ndaj kujdo, unë i pyes dhe i them, cilat janë kriteret që do me thonë Juli, nëse ti ke këtë gjën të shtëpia jote, ky kriteri ku ka ardha ai punonjësi social, sa të shmatur në mënyrë që do ta jap apo do ta heq ndihmën ekonomike. Dëgjoj tash përgjigjen vetëm një sekond. Përgjigjja është kjo. Për caktimin e kritereve të detajeve të formulës unifikuar të pikëzimit për përfitimin e ndihmës ekonomike, formula e pikëzimit përfshin parametrat lidhur me vlerësimin e situatës ekonomike të familjeve. Nëpërmjet sistemit menaxhimit të informacionit realizohet verifikimi i dhënave nga baza e dhënave shtetërore dhe në bazë të aplikimit të formulës pikëzuar për familjet e tjera. Kuptoni çfarë tallje? Asgjë konkrete. Dhe kur vjen lista, se këtu është tash shkelja tjetër, lista vjen vetëm që gjinia, fëmijë, moshuar, tregu i punës, lloj banesës, etj. Pik, s'ka. Ky është dokument pavarësisht se fotokopje, këtu nuk ka asnjë pikë. Mundësia ime si deputet apo si një antar i një komisioni përkatës për të kërkuar llogari në këto kushte është 0. Dhe në këtë moment, arsyeja pse është 0 është sepse ti ke sot një maxhorancë e cila ka kapur gjitha pushtetet, vim të strehimi social. Ne diskutuam fort atë 2% që u shtua sipërmarrjes e cila do ta çonte drejt banesave sociale. Bukur? 3. Ne diskutuam fort për këtë. Dham alternativat tona, tham, tjetë si pjesë e tarifës tjetër. Kaloi ligji pa qenë fare në prezent, dhe sot vim ke situata që sipërmarrja e lirë, ndërtuesit e tjerë thonë do ta hedhim gjykatë kushtetuese. Vazhdon rrethi vicioz. Gjykatë kushtetuese vendi nuk ka. Çfarë po ndodh? Atëherë, nëse ti do të flasësh për alternativa zhvillimi dhe për përfshirje këtu, problemet ka qeveria dhe stam që jemi perfekt, por këto janë çështje që diskutohen në parlament. Për problemet konkrete flitet konkretisht. Pa diskutim. Atëherë vim ke diskutimi. Kjo alternativa zhvillimit. Mund të ketë drejt Kjo alternativa zhvillimit. Po pra mund të ketë drejt, por ne s'kemi arritur do të diskutojmë për asgjë. Po hajde në folë në parlament në zonjë. Në momentin, parë që po dëgjoj. Unë e pash emrin tuaj dhe po prisja të dëgjoja ke lista e diskutantëve në parlament. Ikët. Jo, ne ishim aty dhe votuam. Ne vazhduam të flisnim. Po pse nuk flisni sipas rregullores? Absolutisht ne jemi qëndruar aty. 20 herë keni thënë 5 minuta pushim. Po nëse kemi mësuar si bëhet ai transmetimi në Facebook, tash do të lidhemi në se po bëjmë reklam Zuckerbergut tani çfarë muhabeti. Për te spekulimet se ju pa diskutim këtu jemi të gjithë të gatshëm të themi metafora. Po hajt flasim edhe diskutojmë në parlament. Diskutimi është ky. Ju thoni alternativë qeverisë. Apo kush do mund të thotë alternativë qeverisë? Duhet kaq problematike domethënë që. Kemi qenë po ne që kemi thënë përsëri formula dekriminalizimit, jo po pse po merrem me dekriminalizimin e tjerë. Doli kryeministri në studio të mëdha televizive dhe tha që çfarë bëjmë ata që kanë rekorde kriminale, ata i do populli. Këta i do populli. Kur doli formula e dekriminalizimit dhe u kuptua qartë që nuk ishte çështje populli, po ishte çështje dhune dhe presioni, se ju thoni aksioni i opozitës. Aksioni i opozitës, unë kam shkuar në 3 zona në të cilat është hequr në mënyrë masive ndihma ekonomike. Dhe i kam kërkuar njerëzve në atë gjendje, një rane ekonomike, hajde dilni në protestë. E ti çfarë thonë? Po muajin tjetër që na shohin ata, aman se jemi hedh letra ke bashkia. Pra ato për ditë presin çdo muaj, janë të varur ke kjo ndihma ekonomike dhe janë nën presionin që po të shohin te protesta, i ikën mundësia dhe muajin tjetër që të marrin një gjysmë gjëje për të mbajtur frymën gjallë. Ky vend është sot në një situatë krize dhe terrorizmi. Kriza dhe terrorizmi, sepse u pa e qartë se njihet një studim, apo se njihet një studim, vërtetësia e blerjes së votës është një vërtetësi faktike që e din njerëzit. Është një turp, më lejoni t'ju a them këtë në mënyrë miqësore, është e pa
precedent që ne duremi tash të diskutojmë a blihet apo jo vota në Shqipëri, se nuk ka njeri që nuk e di që blihet vota në Shqipëri. Në kushtet që blihet vota në zonat e varfra, ti nuk ndërton dot alternativë zhvillimi. Pse? Thuaj çfarë të duash ti për taksën e shesht. Ai nuk e pret dot nesërmen, ai do të djeshmen. Thuaj çfarë të duash ti aty për hapjen e vendeve të punës. Ai nuk pret dot derisa të mbarojë kjo historia, ti vi radha meritokracia. Ai thot sot 30.000 lekë sepse jam sot në një gjendje mirane. Kur vendi është në 51% e vet, në situatën që jeton me $9-5 në ditë, alternativa zhvillimit është një fjalë shumë efemere, e cila nuk meriton as këtë vëmendje. Ajo që meriton vëmendje është do zhvillojmë ekonominë, që themi ne politika nga lart. Zhvillimi i ekonomisë ka një problem, rregullat e lojës. Dhe unë marr dokumentin e zgjerimit, i cili thotë e zezë mbi të bardhë. Tregohet qartazi elementet e kapjes së shtetit që lidhin krimin e organizuar dhe korrupsionin me nivelet e qeverisjes dhe administratës, ashtu si edhe interesat e grupimeve private. Kjo është shkruar në këtë dokument që lidhet me integrimin. Dhe në qoftë se kjo është shkruar në këtë dokument, ne shqetësimin madhor e kemi të pastrojmë politikën lart. Dhe nuk mund të imagjinojmë që kapja, marrja e pushtetit, marrja e të gjitha pushteteve, votimi, ndërkohë që opozita fliste dhe kërkonte fjalën për procedurë, më thoni ju mua edhe nga pikpamja e komunikimit, çfarë të keqe ka sikur ta marrë edhe 20 herë fjalën për procedurë nga 3 minuta dhe të thot fjalën e vet, dhe sa shumtuar dhe se sa arrogancë është, kur vjen një moment në të cilin edhe kush e Partia Demokratike. Atëherë unë kam diçka parimore dhe të rëndësishme në këtë logjikën, kështu ka qenë gjithmonë. Në qoftë se duam të flasim me kështu ka qenë gjithmonë, nuk flasim fare. Në qoftë se është diskutimi. Sot është kështu, nuk e di si ka qenë gjithmonë. Kam përshtypjen që në një farë mënyrë ka qenë më mirë. Unë kujtoj një rast dhe tani po flet si opozit, po hajde fol në parlament, dakord. Kjo është shfryrje, dakord, shumë mirë që po shfryn sot. Po hajde shfryn në parlament. Të paprovuar ti ke pasur një ministër të PD-s që ka dhënë dorëheqjen menjëherë. Qoftë se flasim për të shkuarën, unë mendoj që ky vend ka bërë brapa. Me argumenta janë këto. Pasi diskutim. Po them dhe unë, hajde sot ke një ministër që e mohon. Diskutojeni. Është apo jo i dënueshëm i vllai. Opozita fjalën ka, ne kemi punë. Unë jam dakord të flasi dy fishin tim, s'ka problem. Dhe vetë dorëzohet edhe quhet i sakrifikuari. Kuptoni që kemi bërë hapa mbrapa në moral politik, kemi bërë hapa mbrapa në komunikim politik dhe gjithashtu kemi bërë hapa mbrapa dhe në jetën e parlamentare në cilën gjithë opozita ndodhet e foltoria, me drejt apo pa drejt, ju keni gjithë pushtetet, mund të regoni fare normal edhe në komunikim, dhe mos votoni me kartona kur opozitën e keni te foltoria. Pritet ajo, e keni ndërprerë 7 herë seancën, mund ta ndërprisni dhe 21 herë, dhe të prisni një moment normal në cilin votohet me të gjithë, duke qenë se teknikisht nuk ju duan. Por nga ana tjetër, mua më bën dhe duke qenë më sintetike, mund të vazhdosh dhe të flasësh. Por nga ana tjetër, po të kuptoj argumentet. unë jam e bindur po përsëritesh që ne ndajmë bashkë një taban mirë kuptimi të tipit që çështja e integrimit nuk është çështje tekniciteti. Patjetër që nuk ju duhen votat në nivel teknik. Që lexuat ju s'është janë për Shqipërinë, janë për gjithë vendin e Ballkanit, po pra. Te kuptojnë shumë mirë, pra. Pa diskutim pra. Ktu nuk bën përjashtim Shqipëria. Vetë ta mbaroj vetë. Ktu nuk bën përjashtim Shqipëria. Tani pse sot jemi ke situata që Shqipëria në fakt është një logjik edhe më e theksuar, ne kemi dhe këto sinjale për hapjen e negociatave që do kishin probleme, ne e dinim shumë mirë. Që ke momenti që Franca kërkonte rikthimin e regjimit vizave. Që ke momenti që Hollanda kërkonte rikthimin e regjimit vizave. Por për të qenë respektueshme në debat, unë ju jap fjalën dhe fillojmë dhe bëjmë to citime, sepse kemi bërë të udhës që fjala jonë nuk vlen dhe fjala që shkruhet në mediat e huaja vlen më shumë. Çka do thotë përsëri kemi bërë majoranca për mungesë kohe për fjalën tani. Po Bushati. Jo, s'an kohën fare. Unë jam dakord të flasë edhe dy fishin e kohës time. Fjala e opozitës vlen dhe vlen shumë. Në vendin e dur, në kohën e dur, që është në parlament dhe për atë çfarë flitet. E kuptoj dhe këtë pjesën që duke mos pasur hapësirën për të folur në parlament, janë argumenta që vlen, do e bënin Shqipërinë më të mirë. Majoranca s'është perfekte, qeverisja është shumë larg perfeksionit, ama kemi vullnetin perfekt për ta çuar përpara Shqipërinë dhe për të bërë gjithçka që na është dhënë në listën tonë. Ta marrim nga pika e parë që ngriti zonja Duma, se më vjen mirë kur e dëgjoj dhe do doja ta dëgjoja më shumë në parlament se sa në studio. Patjetër dhe në studio vi me shumë kënaqësi. E para, nuk do jetë merita e Ramës, qofse nesër me datë 29 qershor do hapen negociatat. Merita është e qytetarëve, puna është e Ramës. Shpërblimi do jetë për shqiptarët, puna do jetë e majorancës. Kjo është shumë e qartë. Do ishte absurde të mendonim që Shqipëria u fut NATO prej Berishës. Do jetë absurde nesër të mendosh që do hapen negociatat prej Ramës. Qytetarët shqiptar meritojnë si shoqëri të jenë në Europë. Janë pjesë integrale e Europës, janë denjësisht dhe thellësisht europian.
Ne kemi bërë punën dhe në atë që na është kërkuar, dhe nesër Shqipëria dhe është marrë dhe sot si shembull për një reformë drejtësi që është tërësisht revolucionare, që ka shkëputur nga vetja politika pushtetin, se zonja thotë ju i keni gjithë pushtetet, nuk i kemi gjithë pushtetet ne. Shumë pushtetet ne si kemi fare dhe me vullnet të lirë i kemi lënë në dorën atyre që duhet i kenë. Sot drejtësia nuk varet më nga mazhoranca dhe nuk do varet gjithmonë më shumë nga mazhoranca. Mbas procesit vettingut, drejtësia do bëj drejtësi, diçka që nuk ka qenë më përpara, nuk ka pasur një vullnet të tillë. Para disa vitesh ishte zoti Berisha që dilte dhe fliste me një leksik të tmerrshëm, ai ishte terrorist ku fliste për të tërhequr zvarr prokurorët dhe gjyqtarët që lashin Vaska Floriri, mafjen e miellit, dhe vetëm pasi i fuste në vathën e tij gjithë prokurorët dhe gjithë gjyqtarët, vazhdonte të përdorte të njëjtin mekanizëm të kalbur për të drejtuar sipas mënyrës të tij berishista, berishane, si doni. Sot është ndryshe. Një mazhorancë dhe një minorancë që me 140 vota kanë votuar dhe kanë bërë një rast unik ndoshta dhe në gjithë botën, pse jo, mbasi të fillojë dhe të funksionojë, do aplikohet dhe në Maqedoni dhe në Serbi një reformë drejtësi njësoj si në Shqipëri. Do merret për shembull, me të vërtet është një revolucion. Dhe të thuar sot që nuk e ka bërë detyrë mazhoranca, nuk ka më detyrë mazhoranca të bëjë nga ky moment, sepse shumica e vendeve mbasi ka dalë rekomandimet dhe rekomandimet janë bërë mbi punën, nuk janë bërë mbi fjalët. Çfarë ka bërë mazhoranca në këto 3 vende? Është marrë, është përgatitur një raport dhe sot ata që lexojnë më shumë besojnë atë se do na besojnë mua dhe zonjën Duma, jo, po dhe kryeministrin dhe kryetarin e opozitës, sido që tjetë të dy edhe po të shkonin bashkë dhe të lobonin, mirë do ishte, por nuk do besoheshin më shumë se raporti. Dhe raporti është pa kushte dhe flet për një progres të dukshëm. Tashi, mos quajmë progres. Shqipëria ka bërë një progres të frikshëm, thënë ata të gjithë që vinë këtu. Unë kam pasur rastin të takoj të paktën 10 deputet Bundestagut. Kur vinë këtu, habiten. Nga gjithçka që kanë parë, kanë dëgjuar, mos kujtoni se të gjithë kanë vëmendje Shqipërinë tash një vend me as 3 milion banor, në një vend të Europës, kur Europa sot në leksikun e vet ka probleme me Rusinë, me Sirinë, me Brexitin, me këto. Tash, kur vinë këtu prit pra, se kanë dhe stereotipe, kanë dëgjuar dhe kanë lexuar në Wikipedia, ta mbaroj. Kanë lexuar në Wikipedia që Shqipëria është një vend musliman me 75%. Ato 3 fjalit e para dhe që aty, se shumica e deputetëve nuk është se studiojnë përveç 5, 6 apo 10 deputetëve në Bundestag dhe po atyre respektiv në disa parlamente tjera që janë ke komisioni integrimi dhe hynë më thellë, shumica nuk e kanë te lista prioritare se çfarë ndodh në Shqipëri. Dhe kur vinë këtu, kanë një surprizë shumë të këndshme. Mbasi dalin në Tiranë dhe nëpër Shqipëri dhe lexojnë të çfarë është bërë. Në këto 28 vite, nuk po them është bërë nga ne më, është bërë nga shqiptarët. Sot politika e ndjek shoqërinë shqiptare, nuk e paraprin shoqërinë shqiptare. Dhe kjo është për të ardhur keq. Do të ishte mirë që ne si politikanë të paraprinim shoqërinë, dhe t'i tregonim me mënyrën se si diskutojmë me njëri tjetrin, alternativat më të mira, dakord jam me këtë. Ajo që do ndodhi me datë 29, do jetë vlerësim për shqiptarët. Puna është e mazhorancës. Puna i ka mbetur mazhorancës dhe nuk është puna që të po bëhet sot. Patjetër, kjo pjesa duhet e lobimit. Por puna më e madhe është bërë përpara, çfarë është shkruar aty është bërë në bazë të punës dhe është shkruar para pjesës së lobimit. Dhe ajo është më e rëndësishme. Reformat janë shumë të prekshme, janë të thella, janë të gjithanshme dhe janë reformat cilat kanë hequr nga pushteti i mazhorancës gjithçka që ne kemi dashur ta lëmë me vullnet të lirë. Tani, diskutime të tilla, dakord, ka të drejtë zonja, mund ta ndihmoja dhe unë, po të kishim diskutuar ose në komisionin përkatës mund të bëhet shumë më tepër, patjetër. Ka dhe raste të tilla. Kemi një platformë bashkëqeverisje, nuk po sugjeroj që vetë zonja Duma të aplikojë ke platforma aty e bashkëqeverisjes, por në shumë raste janë përgjigjur dhe kanë pasur rezultate. Ka shumë për të përmirësuar, nuk kemi perfekt, por diskutimi kryesor bëhet në parlament. Unë e dëgjoj këtu, por nuk jam as te komisioni përkatës, as nuk mund të marrim iniciativa dhe mund të kishim rënë dakord për shumë pika nga ato, shumë janë të prekshme, por për diskutime të tilla diskutohet dhe në parlamentin gjerman dhe në parlamentin francez, aq më tepër. Pra, dhe kryesorja është kjo, mos djegim etapat e diskutimeve që kanë të bëjnë me politikën funksionale, sepse ne kemi djegur shumë diskutime të rëndësishme, siç janë edhe ajo e tarifimit të rrugëve, ose mënyrave të zhvillimit ekonomisë, apo dhe të buxhetit vetëm se politizohen. Ja, edhe një fjali, të lutem, Lela. Domethënë, ne kemi djegur dhe diskutimi i zonjës Grida Duma në respektoj dhe është shumë efikas nëse diskutojnë kohën e dur, momentin e dur të vendit dur.
por politizimi, si nuk në leon, kanë ardhur opozita dhe ka dashur ta bllokoj parlamentin dhe ne nuk kemi pasur mundësin të flasim parlament. Po ta shohësh parlamentin dhe ta studiosh, se kjo e di si është bërë kjo? Kjo është bërë si Korea Veriut që ka nxjerrë ultimatumin në mos gaboj 3723. Këta kanë një serial që thuhet Dita e fundit, seria 72. A kupton tash? Thon fundi erdhi, fundi. Kjo është e fundit, kjo është e fundit. Kjo është e fundit, kjo është e fundit. Tash po të kishte pak më tepër seriozitet dhe mos thuaj Dita e fundit, seria 72, po të thuaj ka probleme, hajde diskutojmë. Dhe mbas 4 vjetësh të shkojmë te qytetarët. Po kjo që sot është fundi, sot është fundi. Dhe çohen çdo mëngjes dhe thonë mëngjesi fundit, mëngjesi fundit, mëngjesi fundit. Tash mos jemi kaq, domethënë një dramacitet i tepruar për mendimin tim që nuk e ndihmon, do na ndihmonte edhe ne po të flitej në mënyrë më pak shkurt se kanë fare pak minuta për mos të që kanë mbarova kaq i kishte. Dramaticiteti përveç se ti jem racionale. Se kisha me ju prapë, ju jeni shumë racionale se sa ajo që po ndodh në parlament. Dhe do doja të dëgjoja në parlament, s'ke pas fatin as ti të flasësh, as unë të përgjigjem. Pa diskutim. Këto ditë këto çështje kam folur. E ditët kam dëgjuar. Si për strehimin dhe për ndihmën ekonomike. Tani, mund të kesh të drejtë, por ka një muaj që s'po flitet më në parlament. Çështja është kjo. Vendoset ajo, është një kamera kaq aty, sa gjysma kësaj gotës, e vendosin aty te fillimi, dalin të gjithë bashkë aty, si heronjtë e Vigut tash, ku diun si një shfaqje tjetër, edhe ndërkohë që mund të presin radhën. Unë jam dakord të çohen marrëveshjet janë nga 20 minuta më. E kupton, 20 minuta mund të thush çfarë dush. Dhe mund të flasësh edhe 4 herë për 4 marrëveshje ndryshme. Nuk e bëjnë ata. Vinë blokojnë vetëm për atë shoh. Ka aksion për ta bllokuar, ka aksion për ta bllokuar. Ja pra, kjo. Sepse ka një kërkesë. Arritëm ke dhëmballa së mur. Ja pra, arritëm ke dhëmballa. Ju mungon ka të dyve parlamenti, se të dy po s'po na lini. As që dua të vënë në dyshim vullnetin e Zotit Bushati për të marrë pjesë në mirë qeverisje. E kam lexuar që strategjia e majorancës në komunikim është përfaqësohet me 2-3 individ të cilët përgjithsisht nuk kanë lidhje fare, janë figurat pastra dhe kjo është kapaku i një pusete pa pastër poshtë dhe vendoset kapaku me figura të cilat nuk kanë dhe nuk ke për çfarë të atakosh sa i përket individit. Tani, pa diskutim, pa diskutim. Sigurisht kur ju thoni unë mund kisha ndihmuar, unë besoj që është gjë më e keqe që ne mund të bëjmë nëse ngrem këtë narrativ ose këtë lloj stili. Nuk bëhet fjalë këtu për të ndihmuar individualisht apo për të pasur njëri nga ne vullnetin pozitiv. Këtu bëhet fjalë për të pasur sistem që zgjidh situatën. Dhe nëse nuk ka sistem që zgjidh situatën, ne nuk mund të jemi kaq mediokër sa të themi, mund të zgjidhim se e gjetëm gjuhën në një studio televizive. Unë po përpiqem fort të jap një përshtypje në të cilën ne mund të diskutojmë racionalisht. Tani, mjetet e komunikimit, se është RTV, apo është Facebook, apo është një gjë tjetër, keq shumë është që opozita përfundon te Facebook. Kemi dhe parlamentin, më dakord, le ta përdorim atë. Keq shumë është edhe ajo. Bëjmë gjithë ditën atë. Tani, çështja e parlamentit, unë kam një shqetësim të madh. Ne paguhemi për atë me drejtë, të dy bashkë. Ne paguhemi për atë, jo për të ardhur. Dhe nuk duhet të ndodh, është kjo. E filluar fjalën tuaj duke thënë, është merita e popullit shqiptar. Po ti ishte puna për të dashur popullin shqiptar dhe për t'ia dhënë si europian dashës, duhet ja kishin dhënë 10 vite përpara. Dhe në qoftë se jeni në këtë moment duke thënë në mënyrë indirekte që kur mos të hapen negociatat nuk do jetë dështimi i Ramës, atëherë jemi duke shkuar në një trajektore të parevojshme. Kjo është reverse psychology. Pa diskutim. Të thuash sot që Europa po ja jep shqiptarëve, duke thënë që po nuk ja dhën Ramës, nuk po ja jep shqiptarëve, se po mos të hapen negociatat atëherë se kanë merituar shqiptarët, jo pra jo. Përgjegjësia dhe llogaritënia dhe çështja e meritës është çështja e shumë mirë. Në Hollandë, në Gjermani, për të bindur njerëzit e tyre. Nuk ka bënë me fare. Jo pra, nuk ka lidhje fare. Ka lidhje me sa i ke ecur në rrugën e reformave për këtë çështje. Dhe raporti thotë që e meriton. Dhe ju e dini. Në këtë pikë dhe ju e dini. Ky problemi që kemi ne me politikën është minimumi i vërtetës. Unë e di që në politikë jo gjithçka thuhet, sepse ka politik me shtresa. Po minimumi i vërtetës duhet të ekzistojë diku. Dhe ne po na mungon ky minimumi i vërtetës. Ju e dini qartazi që çështja Xhafaj është çështja që bllokon hapjen e negociatave. Ju e dini këtë. Ju e dini këtë, pavarësisht se jeni vendosur sot në këtë kushtëzim dhe në këtë kurth. Është një nga elementët kryesor që e bën sot çështjen të atill që në momentin që opozita nuk sillet me normalitet, tregon qartazi që nuk e pranon dot që një çështje si Xhafaj të bllokojë negociatat.
Ju jeni bërë palë me këtë blokim. Pa diskutim, dhe vim këtu tani. Dhe para një muaj tjetër ka qenë çështja prokurores, me 18 dhjetor ishte prokurore. Domethënë gjithmonë është diçka për ju, dakord, unë e kuptoj që duhet një kazus politik. Çështje faktesh. Atëherë, e mbajmë mend dhe e mbajmë ne mend si shqiptar, jo si skalione politike. Ne e mbajmë mend, më lini ta mbaroj. E mbajmë mend jo si skalione politike, po si shqiptar momentin kur kryeministri doli dhe me një ironi të madhe thoshte, hajde o trafikanti, thoshte Elvis Roshit. Doli Sajmir Tahiri, mos jam shumë korrekte se edhe nga pikpamja e imazhit e mbaj mend deklaratën në cilën ai filloi të lexonte në mënyrë me një verdikt politik mbi vendimin e gjykatës dhe filloi të ironizonte se si mundej gjykata të kishte gjykuar Elvis Roshin, atë kryetarin e Bashkisë Kavajës. Rruga e gjatë, procedimi i gjatë, na çoi me konsistencë që arritëm sot te fakti që është sot Sajmir Tahiri tek dyert e gjykatave. Si nisi qeverisja Rama. Qeverisja Rama nisi me kryeministrin Rama në 2013-ën, besoj atëre do ta kujtoj zoti Peza, nisi duke thënë në Facebook ministri i mbrojtjes, ex-ministri i mbrojtjes të dënohet, kryeministri. Pra, logjika sot për të mos folur për faktin që edhe nga pikpamja procedurale dhe sistemore ne kemi bërë hapa mbrapa, kemi një krye prokuror me 69 vota përkundrejt 70 ca. Qoftë edhe në nivel sasior kemi bërë mbrapa. Ne kemi akoma të përgjithshëm përkohshëm dhe nuk dim çfarë do thotë i përkohshëm sa është mandati, është më i gjatë, është më i shkurtër si për ju normal që do të jemi sot në çdo gjë duket e rëndësishme, por nuk keni tu bëhet fjalë, a funksionon sistemi apo jo? Në nivel sistemor, vërini pik hapa mbrapa. Vërini pik që t'u jap fjalën te Lelës dhe Pezës, dhe i kemi kaluar minutazhin. Bashkëqeverisa me qytetarët është një rikthim në metodat e gjykimit popullor. Është e tmeshme. Keni shkarkuar drejtori i hipotekash nga të cilët mirë keni bërë treqarekun e tyre, nuk dua t'i hyj në emra, por me gjyqje popullore, duke ulur kokën. Pse ulën kokën ata? Se dinin fajsinë e tyre në përfshirjen e tyre në procesin zgjedhor. Sepse ishte fill pas asaj. Pastaj dëgjesa popullore dhe pastaj gjyqjet popullore jeni kthyer në metoda në cilat vetëm sistem nuk janë. Dhe vetëm sistem demokratik nuk janë. Lela Peza. Lela. Si jemi sot fushat elektorale. Ekzekutiv ju nuk keni asnjë. Po, Peza. Ju ekzekutiv s'keni asnjë. Vë pik në fundit prandaj. Për xhenet u nisëm, sosëm në xhenem. Shqipëri më i kuq që na bëre verem. Jam me këtë po. Peza mbylla. S'kam që mbyll, thjesht shikoj që Qershori do jetë një muaj që do vazhdoj në logjikën e javëve të fundit dhe gjithçka do përcaktohet. Zonja Duma tha prit se do shihni këtë javë. Po mirë. Paralajmëroj diçka. Opozita është në drejtën e vet gjithmonë të bëjë gjëra. Dhe kështu që nuk është se është njëri kundër kësaj gjëje. Ajo që po bëjmë për si konkluzion është temi që data 28 është ajo që e përcakton, ku vendimarrja për çeljen së negociatave të Shqipërisë do përcaktoj pastaj edhe ripozicionimin e palëve dhe le të themi një rikapitullim të gjithë atyre çfarë është thënë deri më sot për të ndarë pastaj publikisht që kush kishte apo kush nuk kishte drejt. Unë mendoj që punët do jenë po ato dhe mas datës 29, edhe argumentat, se ne kemi punat nga llafe, s'kam asnjë probleme, këtë dhe argumentat e opozitës do jenë po të njëjtat, kuptohet që në Ballkan ka një politikë merkuriale edhe të përkohshme gjithmonë, domethënë ka një memorie të shkurtër, nuk ka sinkroni dhe s'ka një mekanizëm që funksionon. Gjithmonë ajo është e ditës. Edhe opozita kapet me çështjen e ditës. Çdo muaj ka nga një çështje që pastaj e harron tërësisht, edhe vetëm kur ja përmend këtu në studio, pastaj o prit se ishte edhe 18 dhjetori. Unë më shpresoj dhe mendoj që do e marrim atë dhe ka, domethënë, vendimi i Bashkimit Evropian është dhënë që në progres raport. Pastaj, se si do shkojnë në të gjitha parlamentet, kam përshtypjen dhe në gjithë parlamentet do jepet vendim. Mos harrojmë që i njëjti vendim është dhënë në 2016, nuk ka asnjë diferencë. Mos harrojmë absolutisht po. Mos harrojmë gjithashtu në 2016 flasim për hapjen e negociatave. Mos harrojmë gjithashtu që nuk ka pasur një pikë plus në arritje reforma, është 2.5 është vlerësuar Shqipëria dhe në këtë progres raport, i cili është përsëri njëjtë me 2016.
Problemi madhor është në qoftë se për herë të dytë nuk hapen negociatat, do të thotë që shenja që i ka vënë Brukseli është një shenjë ndëshkimore pas një diskutim. Brukseli ka vënë mendimin. Raportin e tash s'është në dorë Brukselit, tash në dorë parlamenteve. Ka një këshill, ka dhe një komision, apo jo. Brenda Brukselit janë Këshilli i Europës dhe komisioni janë brenda Brukselit, kështu që mos bëjmë. Gjithë do mblidhen kryeministët e vendeve të caktuara, nuk flitet për vendimin e Brukselit. Meqense data 29 qershor është ditë e premte dhe është emisioni dhe besoj do jetë i fundit, unë ju ftoj siç jemi sonte. Ta diskutojmë i morëm, apo jo, që në fund fare, do ta mbyll me po vi për javë, kështu që i bigjë them. Në fund fare, do ta mbyll me këtë. Problemi më i madh është kjo. Mos shkojmë përsëri tek ne jemi shoqëri që po jeton krizë. Memoriat e njerëzve janë të shkurtra fare për të kujtuar që brenda 5 ose 6 viteve sa skandale kemi kaluar. Nga ana tjetër, ne nuk mundet më të vazhdojmë me filozofinë. Nuk mund të vazhdojmë më me filozofinë që meqense nuk hyjmë në Europë, ky popull meriton këtë qeveri që ka. Ky popull nuk meriton këtë qeveri që ka, në rast se produkti i matshëm është një produkt i cili nuk lidhet me mirë qeverisje. Faleminderit zonja Duma, faleminderit zoti Bushati. Faleminderit Lela, faleminderit Peza, ndjes të dyve nuk patët shumë hapësirë mbrëmjen e sotme, po vazhdojemi sërish në studio. Kjo ishte byroja për sot. Në orën 23 është në ritransmetim. Mirupafshim.